Duke hapur takimin e sotëm, gjakmarrja dhe sfidat e drejtësisë, zhvilluar në Shkodër me pjesëmarrjen e përfaqësuesve të organeve të drejtësisë, pushtetit vendor, organizatave joqeveritare, besimeve fetare dhe ambasadave të huaja, prokurori i përgjithshëm i Shqipërisë Adriatik Lalla tha se pavarësisht angazhimit të institucioneve të drejtësisë, është fakt se gjakmarrja është e pranishme dhe detyron 10 familje të qëndrojnë të izoluara nga frika e saj. Ndërkohë zoti Lalla shprehu vullnetin e prokurorisë shqiptare për të goditur fenomenin e gjakmarrjes. Në cilësinë e prokurorit të përgjithshëm, do t'i bëj të ditur drejtuesve dhe prokurorëve të prokurorive të rrethëve veriore të vendit një mesazh në përmjet të cilit do ta përcjell nga kjo sallë, se puna e tyre krahas të tjerave do të vlerësohet kryesisht edhe mbi forcën goditëse kundër krimit të vrasjes, e cila më pas gjeneron fenomenin e gjakmarrjes. Tashmë është urdhëruar rihapja e dosjeve të vjetra në pautor me qëllim identifikimin dhe ndëshkimin ligjor të autorëve. Aktualisht kemi të dhëna të sakta për familjet të përfshira në gjakmarrje, ku prokurorët në bashkëpunim me policinë e shtetit po angazhohen për të evidentuar dhe për i hapur të gjitha këto raste. Avokati i popullit Igli Totozani tha se hakmarrja, gjakmarrja dhe ngujimi janë fenomene që shkelin të drejtat e njeriut. Zoti Totozani u shpreh kritik në lidhje me mosbatimin e ligjit të miratuar në vitin 2005 për ngritjen e Këshillit Koordinativ në luftën kundër gjakmarrjes. Ndërkohë, avokati i popullit u shpreh se fenomeni i gjakmarrjes vazhdon të shoqërohet me probleme si brenda ashtu dhe jashtë vendit, pasi sipas tij një pjesë e vendeve të Bashkimit Evropian po shprehin shqetësim mbi kërkesat në rritje për azil politik me pretendimin se u rrezikohet jeta për shkak të gjakmarrjes. Shumë shpejt avokati i popullit, duke falendëruar dhe disa ambasada të vendeve mike evropiane, do të nxjerrë një raport mbi numrin azil kërkuesve shqiptar në vendet perëndimore që nga momenti liberalizimit vizave, si dhe të shkaqeve të më të shumta që i çojnë shqiptarët kërkojnë azil në këto vende, gjë që do të na ndihmojë dhe do të ndihmojë, besoj, organet vendimarrëse shqiptare për të trajtuar zemrën e këtij problemi, e këtyre problemeve që çojnë shqiptarët kërkojnë azil në vendet perëndimore. Mjas kritik nga institucione shqiptare, u shpreh ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar Nicolas Canon, i cili veqoi nevojën për informacion të saktë dhe të paanshëm në lidhje me shkallën e problemit, si dhe një angazhim më serioz dhe profesional nga ana e qeverisë shqiptare, duke përdorur, po të jetë nevoja, edhe ekspertizën e huaj. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar u shpreh kritik edhe ndaj asaj që ai e quajti industria e gjakmarrjes, duke shenjestruar një numër shoqatash joqeveritare, të cilat sipas tij shfrytëzojnë fenomenin për të marrë fonde nga ndërkombëtarët. Ne kemi nevojë për të thuar lidhjen midis fenomenit të gjakmarrjes dhe emigrimit. Vendet evropiane duhet të refuzojë pranimin e kërkesave për azil të bazuar në tregimit e gjakmarrjes. Leshimi i certifikatëve të ashtu trajtura të gjakmarjes duhet të bihet i paliqim, o je që që shesin ato duhet të mbulen. Kjo është një raket që demton shoqërin dhe njolos reputacionin e kombit. Gjdo vit, tha ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar, 10 emigrantë synojnë të përfitojnë azil me histori të komplikuara gjakmarje, shumica të cilave si pas ti të pavërteta. Për i gati 20 vitesh, institucionet e shtetit shqiptar premtojnë luftë të vendosur për çrrënjosjen e fenomenit të gjakmarjes dhe atij të ngujimit, por rezultatet e kësaj lufte kanë qënë të pakta, ndërkohë që fenomeni vazhdon të shtrihet edhe në zona ku nuk ka qënë i njohur më parë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllumsulo.